Luis Nelly bën deklaratën e papritur, do merrja pjesë sërish në Big Brother 3, ja çfarë mban Luizin, ndër kaq për cilë të ëmën me një mesazh tepër. Së fundmi Luis Nelly ka marrë video virale të një fansë të saj nënës Nergji, si pas së cilës Luizi e kontaktoi direkt, duke i bërë thirrje në kamera me të, duke parë gjithë dashurinë e fansave të tij që Luizi ka marrë gjatë qëndrimit në shtëpinë e Big Brother e më pas edhe jashtë, Luizi ka thënë se nuk do të ishte me Kiarën, ai do merrte sërish pjesë në Big Brother VIP 3, pasi brenda shtëpisë e ka pasur më të thjeshtë se jashtë saj, teksa i shkruan, duke parë se si dhe sa më doni kur isha aty, po të mos isha me Kiarën do merrja pjesë prapë te treshi, sepse brenda ishte më thjeshtë se tani jashtë. Sigurisht me popularitetin që ka aktualisht do të ishte e pamundur që Luizi mos ta fitonte sërish, ndërsa si pas fansave të ti, kjo ishte një ëndër e bërë realitet. Me gjitha të ajo çfarë vërehet është se impenjimet e shumëta që ai ka dhe komentet e shumëta që e merë e kanë lodhur disi këngëtarin i cili vazhdimisht përpiqet të japë maksimumi në gjërat që bënë. E duket se edhe një pjesë tepër afër e zemrës nëna e tij ka ikur për në SBA. Në mbishkrimin që artisti kishte vendosur në video teksa për cilë të ëmën në rrugën për SBA, shkruhet, miru pafshi mami, ka shkruar Luizi, drejtuar mamit, ku nëna e tij fillimisht faqet duke shtyrë, më pas e puth dhe përqafon. Video është bërë tepër viral, teksa nëna do të rikthehet në shtëpinë e saj ku jeton dhe punon në Shtetet e Bashkuara, ndërsa Luizi ka nisur një jetë të re, një bashkëjetesë me Kiarën në Tiranë.